Leonida, të përshëndes, student nga Serbia në Durrës. Ti ke pyetur, ke kontaktuar me ta, çfarë thonë, si ndihen, cila ka qenë përshtypja tyre e para, apo eksperienca që ato kanë marrë në shkollën profesionale në Durrës? Fabiola, të përshëndes, në fakt, prej 3 ditë tashmë ndodhe në Durrës një përfaqësi prej 10 nxënësish dhe 2 mësuesish të shkollës profesionale Kragujevacit në Serbi, ku kanë ardhur për një vizitë 7 ditore në qytetin e Durrësit dhe kryesisht ata janë në një program të financuar nga Bashkimi Evropian, program i cili quhet Riko Superschool, që kanë në sulimin e tij paqen dhe mirëkuptim, promovimin e paqes, mirëkuptimit ndërkulturor nëpërmjet shkëmbimit të eksperiencave mes nxënësve të shkollave të Ballkanit. Si që thamë edhe pak më parë, ndodhen prej disa ditë këtu në vendin tonë, gjatë një komunikimi që pata pak minuta më parë me dy prej nxënësve. Ata kanë mbetur shumë të kënaqur nga mbipritja e bashkëmoshatarëve të tyre këtu në vendin tonë, por thanë se ishin nisur me shumë skepticizëm nga vendi tyre në drejtim të Shqipërisë, pasi nuk kishin informacione të detajuara rreth mënyrës së funksionimit këtu në vendin tonë, por më pas thanë se kanë mbetur të impresionuar dhe mjaft të kënaqur, jo vetëm nga mbipritja, por edhe nga mënyra e trajtimit dhe sa do të qëndrojnë, Leonida, sa ditë do të qëndrojnë tek ne? Ata do të qëndrojnë për 7 ditë, ku kas programeve mësimore në shkollën Beqir Qela, e cila është si motër e shkollës së tyre në Serbi. Ata kanë vizituar dhe do vazhdojnë të vizitojnë disa për instituciones kryesore këtu në vendin tonë. Pra para ditën e sotme ata ishin u pritën nga shefi i arsimit dhe kulturës Adrian Gura këtu në bashkinë e Durrësit, ku më parë kishin vizituar dhe amfiteatrin e qytetit të Durrës, një amfiteatr unik në vojnë e ti, 3000 vjeçar, dhe kishin marrë mbresat jashtëzakonshme nga madhështia e këti amfiteatri, por do të vizitojnë edhe disa stadje të tjera arkeologjike dhe kulturore në vendin tonë. Që e kanë shfrytzuar këtë jo vetëm për shkëpyr eksperienca asaj përket shkollës, por edhe për të parë edhe pika turistike në Durrës. Leonida, unë të falenderoj. Ky është dhe qëllimi. Të falenderoj shumë për këtë raportimin.